Vende të reja të punës nuk ka, të ardhurat për familjet nuk është se ka ndryshuar, kurse shporta e konsumatorit varion nga 12 deri në 15 euro. Çmimi mesatar i produkteve, 1 kg oriz kushton 1 euro e 29 cent, 1 kg miell rreth 40 cent, 1 buk 500 gram 36 cent, vez 30 cop 2 euro e 72 cent, 1 liter qumsh 91 cent, si dhe produkte tjera të nevojshme për familje. Nëse kjo shport është e qëndrueshme për 3 ditë, atëherë çdo qytetari i bie të shpenzoj rrëth 120 euro në muaj vetëm për produktet elementare ushqimore. Kur këtyre shpenzimeve u ashtojnë pagesën e rrymës, ujit, bërlogut e derivateve, delse për t'imbuluar të gjitha këto, çdo qytetari Kosovës duhet të ketë një pagë për afërsisht rrëth 400 euro. Ky realitet natyrisht është i njohur, thonë qytetarët, të cilët e dinë se me pagat aktuale nuk arrijnë as kërkesat minimale. Mendoj që është pak e shtrejt, çmimet janë pak sa të lartë dhe tash festat kanë nisë me i shtrejtu. Por, i shola rritën rrogat edhe ja dalin gjithë, se problem është. As pak të këtë përstëm, s'pokën të me pasë, kam, edhe një rrogë tjetër për me pasë një familje me të pasë. Kime të janë të lartë. Krasim me standardin që kemi në Kosovës, jetë gjatë. Siljatin Kaçaniku nga Shoqata për mbrojtjen e konsumatorit ka thënë se standardi i në jetesës e bën të pamundur për ballimin e këtyre çmimeve. Nga kjo rrugë për 230 euro është minimumi, gjysma shkon për shërbimet publike. Për këto ndërmarrje tona, që janë asetet të konsumatorit, rrymë, ujë, pastrime, ku ta diun e tjerat. Do me thonë, një minimum, një pjesë tjetër, 100-150 euro, është ajo me të cilën ne duhet të mbushim shportën. Nëse kjo shport prej 12 euro gjysmë, po e marrë një mesatare, nevojitet për gjithë të ditë në ditë, do më thonë 15 shportat të tila, logaritën i prapë. Kjo rogë, e gjysma e rogës nuk mjafton, nuk mjafton as ajo e tëra. Dhe faktikisht, të gjithë ne që kemi roga prej 230-300 euro, jemi raste sociale. Kjo gjendje e papërballueshme ka bërë që shumë kosovarë ta shohin si zgjidhje ikjen nga vendi. E ditëve të fundit fluksi kosovarëve që po ikin nga Kosova është shtuar dukshëm.